Po mirë, në një qytet të thatë, se vetëm e lagur. Kemi një qytet të thatë në Gjermani ti. Thethi. Që është themeluar nga dy shqiptarë ti. Madje janë dy qytete kufitare që janë themeluar nga dy shqiptarë. Po njëri prej tyre është Stuttgarti ti. Stuttgart. Po. Stuttgart, Stutt, Stuttgart, çfarë më thonë, Stutt. Shtyt, Shtyt, Stutt. Emri i qytetit të thatë me Stuttgart, Stuttgart, Po po, Shtut. Stuttgart. Ah, ashtu. Ajo që fshin pllakat. Stuttgarti ti. Ha. Atje ishin dy vëllezër ti që kishin toka ngjitur me njëri tjetrin ti. Po. Njëri kishte këtu ti, tjetri kishte këtu ti. Edhe ka lidhur me gardhin. Edhe këta gjithë kohën ti shtynin gardhet. Shty gardh. Shty gardh, shty gardh, shty gardh, shty gardh, i ngeli Stuttgart. Për çfarë Se thua? është me the në fund. Ashtu. Ja. Ashtu. Garth. Shtyt Po gësoja, Garth. po është Garth ajo si shtyt Shtut Garth. Po dheja me den ndryshohen ti. Po bra. Ashtu. Po është më ka shenca. Ashtu. Stuttgart. Edhe këta sot e kësaj dite nuk flasin me njëri tjetrin si gjysma e shqiptarëve që nuk flasin me njëri tjetrin për shkak të gardheve. Po si Qëre, që nga gjallë që atëre kur i vun emrin ë? Po gjallë, gjallë, do të thënë, ata nuk flasin e nuk flasin me njëri tjetrin, po s'flasin as ta brez pas brezit ti. flasin niprit e këtyre me njëri tjetrin. Nipres të niprit ti. Ashtu. Ashtu. Gardhi është zi është keq për gardhin apo? Ashtu, ashtu, ashtu. Po, Për një gardh u zun këta dhe ban. Po mirë, çfarë lidhje kishte me qytet të thatë? Po pra. Po i tha tash se s'është i lagur, ku ka del Gjermania? Me çfarë ta lagi me shije? S'ka me një vend. Ah, mirë. Po është deti veriut atë si pra për Po veriu është veria, nuk është në qendrë. Sa mendje, djale. Ja, e vërtet është, e vërtet. Do të më kapësh mua në Po jo, po o s'më kap profesor, unë jam me ty e Revisi do me të kap kështu nga fil, se unë Ah. jam Unë s'thash gjë, vërtet. Jo, Do në të më raste kapësh s'ka tjera. dot. Kemi kryeqytetin e Slovenisti, Ha. Ljubljana. Ljubljana, po. Ashtu. Po Ljubljana, çfarë? Ljubljana. çfarë? Kjo është e thatë, nuk. Ose i njom. Varet. E një mund të ketë qenë kur ka qenë e re. Ashtu. Ljubljana. Po u futë Sloveniti fillon Ballkani ti. Këtu janë tërë të korruptuar ti, nga i pari te i fundit ti. Aha. Gjitha shtetet ballkanike. A, Dhe këta lubi janë. Lubi janë ti. Ja. Janë lubi. shi, shi, Të gjithë ta, edhe po të vazhdosh poshtë, të gjithë lubi janë. Edhe ngeli Lubjan ti. Ja. Po mirë, po ç'ne su quhet në gjithë vendet ashtu Po Ljubljana? pra. E po zuri ky i pari ti çat beshti. Po imagjino si do quhej Tirana kështu. Tirana ti s'do quaj fare. Do ishte në gjë ku Ishte diu. anallim lojë. Tirana ti. Kuçetra, jo. Kuçedrian. Kuçed Ore, Kuçedrian. ore djale. Ha. Nëse, Po profesor, nuk i- si kishe gjë këto profesor. si ishin në shpjegime të mira. S'u pëlqeu, a? Ja, ja, nuk Ja, do të ble libri. se Keni ta faj ju, e? Po blini e librin, blini, blini. kuptoj. Ja. Vezat e vlerat ushqyese të saj, vezat e zier dhe vlerat ushqyese të saj. Po, jo e rraura as e skuqura. Jo, ajo është e vëllimi tjetër ti. Po. Ose E ajo dyshi ti. që e zin pak e lesi të butë, e ha me lugë. Që e, Do, po kështu kur e ha vezën në dritën e hënës, si e në Në ka- sofrën e hënës. Në sofrën e hënës. në sofrën e hënës ti, vezat që janë shumë ti. Po, normal. ja. Mirë, o profe. Edhe është një libër që ka blerë një intelektual i lartë i shquar shqiptar, tani ti, E ke bleti? në sofrën e hënës ti, mua ma dha me fotograf ti, me autograf ti. Me pit Ashtu. stop. Edhe mua Mirë. unë ti e kam aty ti. Mirë Mirë, profesor. profe, hajde, rrofsh, rrofsh. Faleminderit. Rrofshi faleminderit. vete. Hajde, natën e mirë profesor. Natën ku ta keni. Po. Hajde natën e Po mirë. çka ke? Po qa, unë ju shpjegoj këtu jam shkencë që thoni si ishin gjë, si ishin gjë. Po, qa Qa do shkencë më, më ato? shqip se kaq, la gosh, ma, Po, i laga, ke- Stuttgart, Po Lubjan. çka janë ato paçavure, valla, se s'po du me prish gojën, se s'po du edukat. Ke vajti? Ke vajti? Hajde, hap. Se gjuna mosha. Jam muzitur shumë me ty. Mosha, mosha. Edhe vapa tash. Të filloj unë grof ko. Ai gëzuar ditën e verës profesor. Ditën e verës, a ku ta kesh? Natën, natën. Ore.